Në një atmosferë impozante që krijuan mbi 2000 tifozë të Bashkimit, në mesin e të cilëve dhe afro 100 tifozë nga Tetova, në tribunat e stadiumit të Bashkimit të Kumanovës, u zhvillua derbi dy skuadrove shqiptare në elitën e futbollit të Maqedonisë së Veriut, Bashkimi dhe Shkëndija, që përfundoi me rezultatin e sigurt të skuadrës tetovare 1-3. Autor të golave për Shkëndijin ishin Armen Talimi, autogol, Tamba dhe Fiton Ademi, ndërsa për Bashkimin shënoi Aleksoski. Për kampionin në fuqi, ekipin e Shkëndijës, ishte kjo fitoria 11 sezonale ku ka edhe 3 barazime dhe 2 disfata me golavarash 31-14, duke grumbulluar 36 pikë dhe mban pozitën e tretë në tabel, pas Vardarit me 42 pikë dhe Struga Trimlum me 41 pikë. Bashkimi nga ana tjetër, deri në këtë pjesë të kampionatit, ka 6 fitore, 4 barazime dhe 6 disfata dhe 22 pikë të grumbulluara që mban pozitën e 5.